Sektori i punëve të brendshme Kumanov ka ngritur kallëzim penal kundër F.A, ish drejtor në qendrën shëndetësore Shtëpia e Shëndetit në Kumanov, për shkak të ekzistencës së bazave të dyshimit për kryerjen e veprës penale, keqpërdorimi i detyrës dhe autorizimit zyrtar. Njoftoi nga Ministria e Punëve të Brendshme. Nga atje thonë se i akuzuari ka punësuar në mënyrë të jashtëligjshme 127 persona dhe ka dëmtuar buxhetin e institucionit në fjalë për mbi 21 milion denar. I akuzuari si drejtor institucionit publik shëndetësor Shtëpia e Shëndetit Kumanov në periudhën nga viti 2020 deri në vitin 2024 ka lidhur kontratat e paligjshme punësimi dhe ka punësuar persona në institucion pa miratimin paraprag nga Ministria e Shëndetësisë dhe më pas pa marrë pëlqim nga Ministria e Financave, ka punësuar në mënyrë të paligjshme gjithsej 127 persona, duke vepruar në kundërshtim me ligjin për marrëdhëniet e punës dhe kundërshtim me ligjin për transformim në punësim të rregullt të konstatuara nga Inspektorati Shtetëror i Punës. Personave të punësuar i akuzuari u ka paguar në mënyrë të paligjshme paga në një shumë totale prej 21.594.510 denarësh dhe për këtë shumë e ka dëmtuar buxhetin e institucionit publik shëndetësor Shtëpia e Shëndetit Kumanov, thonë nga MPB.